Kosova nuk ka president. Tash e 150 dit ka vetëm ushtrues të detyrës e president. Tani, njëri nga ta kërkon që të bëhet i vërtet. Joza Osmani synon të bëhet presidenti 6 i Republikës. Dhe dyta grua. 67 votat e koalicionit qeverisës i ka. Logarit edhe në 15 votat e lidhës demokratike të Kosovës, që ja ka premtuar Lumir Abdigjiku. Historiku i saj me LDK-n është ai dashurisë dhe urrejtjes. Vjosa Osmani e nis karrierën në kabinetin e presidentit Fatmir Sejdiu. Si shef e kabinetit, del në pa në dy momente në Washington, kur përkthen për presidentin Sejdiu dhe kryeministrin Hashim Thaçi në konferencë medias me sekretarin Hillary Clinton. Dhe në hap, si pjesë e ekipit që mbron pavarësinë e Kosovës para gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, edhe pse draftin e mbrojtës e kishin ndërtuar ndërkombëtarët. Por, para gjykatës kushtetuese të Kosovës, ajo nuk arrin të mbroj presidentin Fatmir Sejdiu. Përpasoi, a jap dorëheqje nga ajo pozitë. Vite më vonë, e akuzon Osmanin për tradhti dhe marrëveshje me Isa Mustafa. Kjo është disfata e parë e Osmanit. Në zgjedhjet e vitit 2014, ajo garon dhe bëhet deputete e kuvendit të Kosovës në zgjedhjet të cilat i fiton Partia Demokratike e Kosovës. Parti tjera bëhen bashk dhe sfidojnë PDK-n në gjykatën kushtetuese. Përfaqësuese të tyre, para gjykatës e zgjedhin Vjosa Osmani. Ajo humbet sërish. Ndërkaq, PDK dhe LDK bëhen bashk për ta formuar qeverinë të cilën do ta udhëheqë Isa Mustafa. Vjosa Osmani dhe tre deputetët tjerë të LDK-s votojnë kundër. Këtu nis përplasja saj me Isa Mustafa. Një vit më pas, Osmani ia mësyn të bëhet kryetare e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Por, kandidaturën e saj, as nuk miratohet nga kuvendi zgjedhor. Kryetarin e ri zgjedhur, Isa Mustafën, e quan jo legjitim. Jam e bindur që këtyre njerëzve që kanë instaluar diktaturë brenda LDK-s do të vi fundi shumë shpejt. Kur tem e nxet, bëhet demarkacion. Ajo del sërish kundër qeverisë që udhëhiqej nga Lidha Demokratike e Kosovës. Dështimi në emiratimin e demarkacionit e rrezon qeverinë e Isa Mustafa. Zgjedhjet i fiton koalicioni i atij që njihet si krahu i luftës. Dhe demarkacioni, të cilin nuk e kishte votuar me Mustafën, kryeministër Osmani e voton kur kryeministër bëhet Ramoz Haradinaj. Pas e votoi, marrveshjen për kufirin, të cilin e kishte nënshkruar Hashim Thaçi, ajo merr pjesë në protestën e lëvizjes së vetëvendosje kundër Hashim Thaçit. Presidenti nuk lekumbet, mirë po një vit pas bie qeveria. Para zgjedhjeve, Lidhja Demokratike e Kosovës hynë në ciklin e vetë zgjedhor. Pa kundërkandidat, Isa Mustafa rizgjedhet kryetar me aklamacion. Kësaj radhe, Vjosa Osmani nuk kishte asnjë epitet për shefin e partisë. Dhe disa ditë më pas, shpallet kandidate e LDK-s për kryeministër. Sondazhet nxjerrin 6-8% para kandidatit televizijës vetëvendosje, Albin Kurti. Por zgjedhjet e dhjetorit rezultuan si një tjetër betejë e humbur për Vjosa Osmani. Nga synimi për ta udhëhequr qeverinë, u mjoftua me moderimin e kuvendit. Pasi Lidhja Demokratike e Kosovës vendosi që pas 51 ditësh të aprish koalicionin me lëvizjen në vendosje, ajo doli sërish kundër partisë. Kur dekreti i presidentit për Abdullah Hotin kryeministër u quan në gjykatë kushtetuese, komentet e saj ishin
ne vinë me kërkesën e VV-s. Dështoj për të tretën herë. Nuk e votoj asë Severinë që do të thishte Bashkëpartiaku i saj Abdullah Hoxha. Përpasoj, u shkarkua nga gjitha pozitat udhëhecëse në LDK. Në zgjedhjet e fundit, Vjosa Osmani ju bashkua listës së lëvizjes vendendosi. Nga jo listë dhe me përkrajnë e LDK-s, të cilën e braktisi kërkon të bëhet president. Për të, rezultat mund të jetë një fitore apo një disfat e ratës. Për një të tjerë, një tjetër president partijak, apo edhe zgjedhje. Traktit më nuk kanë rëndësi.